Jemi në periudhën qytetare ilire dhe fisi ilir që ka banuar në treva tona ka qenë fisi i Penestëve, kur ai ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në luftën e tretë romako-maqedonase. Po ashtu në jug të fisit të Penestëve ka qenë dhe një fis tjetër, Doberët, nga mendohet se kemi marrë dhe ne emrin sot Dibra. Dhe janë disa nga fragmentet të ndryshme të enve, të cilit të shikoni edhe juve. Kemi të ekspozuar po ashtu edhe helmetën, i që i takojmë periudhës ilire, dhe është gjetur në Dry Reach të Dibrës. Këtu kemi të ekspozuar një pitos, i cili i takon shekullit të 3 dhe të 2 para erës sonë, që është e përdorur më së shumti për drithra dhe është e përbërë nga qeramika. Është e gjetur te Kalaja e Grishtanit. Kjo është tema e gropave dhe kjo stem ka një domethënie një mjaft të veçantë, sepse të parët tanë e kanë ruajtur vendin e tyre si shqiponja në qiell, siç mund ta shikoni, dhe si gjarpëri në tokë. Tu janë disa nga maketet ku janë të ekspozuar shtëpijat kryesore, të më thënë të Dibrës, komplekset të ndryshme banimi, por ashtu edhe kullat, sidomos në zonat më molore gjenden ato. Jemi tek pavioni historik, dhe pavioni historik fillon që nga hapja e shkollave të para Shqipe në Dibër, duke përfshirë dhe Dibrën e Madhe. Shkolla e parë Shqipe është hapur në vitin 1887 në Rek dhe vazhdon deri në periudhën e demokracisë, fillimet e demokracisë në Shqipëri. Ne Dibranët jemi edhe të zgjuar, por edhe të pushkës më së shumti. Disa nga figurat më të shquara të Dibrës janë Ilias Pash Qoku, i cili ka mbajtur dhe postin e kryetar e lidhjes së Prizrenit. Figurat të tjera të shquara të Dibranëve që kanë kontribuar në, jo vetëm në Shqipëri, por në mbar kombin shqiptar, janë edhe Dom Nikol Kaçori, i cili ka mbajtur postin e nënkryetarit të qeverisë së Vlorës, që u shpallë pavarësia më 28 nëntor të vitit 1912. Po ashtu kemi dhe Vebi Dibrën Agolli, i cili ka mbajtur postin e kryetari të pleqnisë së Vlorës. Janë dy figura mjaft të njohura Dibranët që kanë kontribuar jo vetëm në jetën politike, por edhe atë arsimore. Po ashtu kemi edhe Eles Isufin, i cili është patrioti jon i madh, i cili ka luftuar kundër sërbëve, dhe bulevardi mban të njëjtin emër, Eles Isufi. Jemi në katin e dytë të kësaj ndërtese dhe kati i dytë është komplet etnografia e zonës tonë dhe fillojmë që nga Oda e Miqve. Karakteristike e Odës së Miqve është oxhaku, po ashtu janë edhe punimet e drurit, si që është tavani, i punuar mjaft bukur nga mjeshtrit Dibran, po ashtu dy dollapet. Tjetër karakteristike e Odës së Miqve këtu në Dibër është pjesa ulëse, shiltet. Kemi po ashtu dhe sofrën e madhe, ku ulëshin dhe hanin në buk, me sahanat, po ashtu edhe sinea, që shërbente për të mbajtur ushqimin. Kemi mangalin, i cili shërben për të mbajtur prushin, dhe të që të mbrohe ambienti. Janë dhe disa nga veglat muzikore të cilët i shikoni, dhe po ashtu dhe disa nga enët të ndryshme prej bote dhe prej drurit.